Në këtë drejtim, angazhimi jo është përfundimisht që Preshevë, Bojanovci, Medvedja të bashkangjiten trungut saj, trungut të Republikës Kosovës, ndërsa për pjesët veriore se çka do ndodhë, unë kujtoj se autoritetet qendrore të Prishtinës zyrtare do të jenë të vetëdijshme dhe tafta, madje edhe shumë të shkafta për të gjetë zgjidhje fatlume në mënyrë që Republika Kosovës të njihet, Republika Kosovës të integrohet në gjitha instancat euroatlantike në mënyrë që të jetë pjesë e Kombeve të Bashkuara, të jetë pjesë e Këshillit të Sigurimit, të jetë pjesë gjitha organizmave ndërkombëtar dhe të shkojmë më përpara duke marrë fillimisht liberalizimin e vizave për qytetarët e saj, madje për të qenë dhe pjesë e integrimeve euroatlantike fillimisht në Bashkimin Evropian. Unë kujtoj ky është synimi i çdo politike shqiptare në Republikën e Kosovës, ky është synimi i çdo shqiptari në Kosovë, por megjithatë njëkohësisht është dhe synim dhe interesim edhe shqiptarëve të Luginës Preshevës. Mos harrojmë se ne me hyrjen në Republikën e Kosovës humbim të drejtën e liberalizimit të vizave që e kemi në Serbi, por ne do ta humbim me plot vedi dhe me kënaqësi më të madhe të mundshme do të rikthehemi regjimit të vizave vetëm të jemi pjesë e territorit të Republikës Kosovës. Vetëm të jemi bashkë me Kosovën. Të jemi edhe të lirë, absolutisht të lirë.